Po jetojmë në botën digitale, ku informacionet shkëmbehen shumë shpejt në fonte të dhënave. Shumë prej nesh këto të dhëna I shohim vetëm si numra, mirë po këta numra pasqyrojnë eksperiencat tona ditore. Për shembull, numri etiketave të trafikut, numri vizitave tek mjeku, temperatura, moti e tjera. Shumë prej këtyre të dhënave janë të mbyllura, gjë që I bën ato të paqasme nga palët e treta. Po ashtu, shumë nga këto të dhëna kanë potencial të ofrojnë ndryshime të mëdha nëse I përdorin për të mësuar se si funksionojnë dhe ndërtojmë teori krahas tyre dhe aplikimit të tyre. Për shembull, a ka ndonjë lidhje mes vizitave tek mjeku dhe motit, vetëm duke I përdorur dhe analizuar këto të dhëna ne mund të kuptojmë këto dukuri. Me të dhëna të hapura, ne mund të ndihmojmë politikanët të marrin më shumë vendime të bazuara në të dhëna dhe t'i mbajmë ata llogaridhënës. Me platformën kontratat e hapura, ne mund të monitorojmë në kohë reale investimet të komunës së Prishtinës në prokurim publik. Kjo hapje të dhënave nxit zhvillim, paraqet inovacion dhe mbi të gjitha mban qytetarët më të informuar mbi qeverinë dhe vendimet që ndërmerr. Prandaj, le t'i hapim të dhënat në mënyrë që të ndikojnë pozitivisht në shoqërinë tonë.